nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion të parë informativ këtu në televizionin Klan, ku do t'ju njohim me zhvillimet kryesore. Një shpërthim ka ndodhur mëngjesin e sotëm rreth orës 7:25 në një byrë rektore në zonën e Ysberishtit në Tiranë. Shkak besohet se është bërë bombola e gazit. Përpasoj është lënduar bashkëpronarja në këtë biznes dhe 2 punonjëse. Shpërthimi ka qenë i fuqishëm duke shkaktuar dëme të shumta në biznes. Policia thot se të lënduarat janë dërguar në spital jashtë rrezikut për jetën, ndërsa po hetohet për të zbardhur ngjarjen. Njëzet ish zyrtar të komunave Far, Kashar dhe Vor, arkitekt dhe gjithashtu ndërtues, janë shoqëruar mbrëm në polici për pasojat e tërmetit të 26 nëntorit. Mes tyre janë edhe 2 kryetar të komunave të Farkës dhe Kasharit, ndërkohë në total Prokuroria e Tiranës ka lëshuar 38 urdhër arreste. Prokuroria e Tiranës ka firmosur 38 urdhra ndalimi për pasojat e tërmetit, prej të cilave policia ka ekzekutuar deri në mbrëmjen e së martës 27 prej tyre. 10 zyrtar dhe ish zyrtar të komunave të Vorës, Kasharit dhe Farkës, por edhe ndërtues, arkitekt dhe kolaudator, janë vënë në pranga nga policia e Tiranës pas hetimeve të prokurorisë në lidhje me pasojat e tërmetit të 26 nëntorit. Mes të arrestuarve janë 2 ish kryetarit e komunës së Farkës dhe Kasharit. 2 ish zyrtarët e pushtetit vendor janë Fatbardh Plaku, ish kreu i komunës Fark, dhe Besnik Fuqia, ish kreu i komunës Kashar. Të gjithë të ndaluarit dyshohet se kanë shpërdoruar detyrën dhe kanë falsifikuar dokumentat. Sipas hetimeve të Prokurorisë së Tiranës, ka rezultuar se në prishjen e objekteve ka ndikuar cilësia e dobët e ndërtimit. Nga verifikimet janë evidentuar ndërhyrje të palishme në strukturën e objekteve. Një tjetër shkelje e konstatuar është edhe mungesa e kolaudimit të disa objekteve. Të gjitha këto shkelje rezultuan pas kontrolleve të dokumentacionit të kodinave të prekura nga tërmeti, në zonat e Farkës, Kasharit, Vorës, kombinatit e liçenit të thatë. Një hetim të ngjashëm zhvilloi dhe Prokuroria e Durrësit. Më 14 dhjetor të vitit të kaluar u arrestuan 9 persona të cilët u akuzuan për vrasje me dashje, vrasje në rrethana të tjera cilësuese si dhe shpërdorim detyre. Mes të ndaluarve kishte zyrtar të pushtetit vendor si dhe ndërtues. Franca dhe opozita janë ulur dje për herë të parë së bashku pa praninë e ndërkombëtarëve për çështjen e reformës zgjedhore dhe kanë rënë dakord për ta kryer atë së bashku. Për çdo mosmarrveshje do të pyeten ndërkombëtarët. Një vit pasi doli nga parlamenti, opozita ka rënë dakord me mazhorancën socialiste për të kryer së bashku reformën zgjedhore. Damian Gjiknuri dhe Rudina Hajdari, që bashkë drejtojnë Komisionin e Reformës Zgjedhore, u ulën me ndërmjetësimin e ndërkombëtarëve, me demokratin Noert Bylykbashi dhe nënkryetarin e LSI-s Petrit Vasili, dhe pas 60 minutash u ngritën me një marrëveshje. Marrëveshja parashikon krijimin e një këshilli politik me përfaqësues të opozitës, drejtues të Komisionit të Reformës Zgjedhore, përfaqësues të grupeve parlamentare në kuvend, si dhe ekspertë të 2 palëve. Puna e kësaj strukture do të asistohet dhe nga përfaqësues të OSBE Odirit dhe do të përqendrohet tek objekti i Komisionit Parlamentar të Reformës Zgjedhore, pra te rekomandimet e OSBE Odirit. Palët e përfshira angazhohen të adresojnë me konsensus të gjitha çështjet e administrimit të zgjedhjeve. Për çështjet që nuk do të gjejnë dakordsi, do të kërkohet mendimi dhe asistenca e ekspertëve ndërkombëtar ose OSBE Odirit. Të dyja palët thonë se nga kjo marrëveshje janë përmbushur kërkesat e tyre. Gjetëm një modalitet që opozita të jetë pjesë e punës së Komisionit të Reformës Zgjedhore. Vullneti mirë për të gjetur një formë dialogu me opozitën, duke ruajtur kuadrin ligjor kushtetues dhe kuadrin parlamentar shqiptar. Ky dokument sot garanton atë që ne kemi kërkuar prej kohësh, që reforma zgjedhore bëhet me konsensus dhe ky konsensus i arritur të qëndrojë deri në fund, të jetë gjithëpërfshirëse dhe në këtë mekanizëm ne do të kemi edhe asistencën ndërkombëtare që do na garantojë që konsensusi jon është në përputhje të plotë me rekomandimet ndërkombëtare. Sot PD-ja dhe LSI-ja pranuan që rruga që vërtet do të jepte zgjidhje kësaj krize politike është pikërisht duke ardhur me ide dhe me plane konkrete. Projekti përfundimtar për cilin palët do të bien dakord do të miratohet nga kuvendi, në përputhje me procedurat parlamentare. Mazhoranca angazhohet të mos kryejë ndryshime të tekstit të dakordsuar, as në Komisionin e Reformës dhe as në seancë, ku opozita jashtë parlamentit nuk është e pranishme. Pjesë e marrëveshjes nuk është ndryshimi i sistemit zgjedhor, edhe pse opozita parlamentare kërkon me ngulm një gjë të tillë. Palët e shohin si hap pozitiv këtë pakt drejt arritjes së zgjidhjes së krizës politike. Natyrshëm nëse do të ketë çështje tjera,
kjo mbetet për të parë nga politika shqiptare. Por njëkohësisht do rihapte një proces politik në drejtim të integrimit evropian. Sipas marrëveshjes, reforma duhet të përfundojë jo më vonë se 15 mars i vitit 2020, kur përfundon dhe mandati i komisionit të posaçëm. Për tryezën e djeshme të reformës zgjedhore ka reaguar edhe kryeministri Edi Rama. Përtej më shumë se një vit të humbur në rrugën e konfliktit të çuar deri në ekstremin e mosarsyes, duhet përgëzuar ky rikthim i arsyeshëm në tryezën e dialogut për shkallën e parë të reformës zgjedhore, ku të gjitha rekomandimet e OSBE-dirit do të integrohen në ligjin zgjedhor, shkruan Rama në Twitter. Lulzim Basha thotë se opozita nuk heq dorë nga 3 kushtet e saj për reformën zgjedhore, por duket se largimi i Damian Gjiknurit nuk është më një prej këtyre kushteve. Kryetari i Partisë Demokratike thotë se opozita nuk mund të përcaktojë përfaqësuesin e mazhorancës. 3 janë pikat kryesore në marrëveshjen majorancë-opozit që kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha thotë se nuk do të ketë asnjë tërheqje. Krijimin e një mekanizmi gjithëpërfshirës dhe transparent, me pjesëmarrjen e forcave politike dhe mundësinë dhe aksesin e çdo faktori tjetër shoqëror, qytetar dhe të grupeve të interesit. Së dyti, miratimin me konsensus jashtë Parlamentit dhe Komisionit të Reformës Zgjedhore të çdo propozimi për reformën zgjedhore. Së treti, kalimin e çdo aspekti të miratuar me konsensus pas një ndryshim në seancën plenare. Pjesë e kushteve nuk është më largimi i Damian Gjiknurit nga Komisioni i Reformës. Kërkesë kjo e artikuluar fort pas daljes së përgjimeve të dosjes 184 për zgjedhjet në Dibër. Unë nuk mund të flas për përgjegjësinë apo pa përgjegjësinë e palës tjetër dhe se këtë caktojnë ata për t'i përfaqësuar. Pas një takimi që zhvilloi në mesditë në Selim Blu me alatët e tij, Lulzim Basha tha se opozita është e angazhuar për ta miratuar sa më shpejt reformën, që sipas tij po zvarritet nga mazhoranca. Kanë kaluar 4 muaj dhe ky proces është zvarritur si shenjë e mungesës të vullnetit nga pala tjetër. Por a është kjo tryezë sinjal pozitiv i asaj çka paralajmëroi nga Vjena kryeministri Rama, se nuk ka më krizë politike në vend? Basha thotë se kriza përfundon vetëm me zgjedhje. Zgjedhja e krizës politike do të vijë përmes zgjedhjeve të parakohshme parlamentare në një ditë me zgjedhjet lokale. Opozita ka deklaruar se në këtë fazë të reformës nuk do të adresojë çështjen e sistemit, në krah të aleatëve që kanë insistuar në ndryshimin e sistemit. Bashës ju desh ta përsëriste sërish se mbetet i hapur për çdo propozim në një fazë të dytë. Jemi dhe mbetemi të hapur për të diskutuar në mënyrë gjithëpërfshirëse dhe transparente me gjithë qytetarët shqiptar çfarë do sistemi ata dëshirojnë të aplikojnë për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Opozita pritet ta bëjë publik draftin e saj brenda muajit janar me rekomandimet e Bundestagut dhe OSBE-dirit. Përfshirë edhe çështjen e përdorimit të teknologjisë në zgjedhje. Tryezën për reformën zgjedhore kanë përshëndetur edhe selitë diplomatike në Tiranë. Ambasada amerikane thotë se ky është një hap i rëndësishëm për të trajtuar plotësisht rekomandimet e Odirit. Ne shpresojmë që palët të vjojnë të ecin përpara me këtë frymë aktuale bashkëpunimi për të siguruar që zgjedhjet në Shqipëri të jenë të lira nga mashtrimi, ndërhyrja dhe korrupsioni, thuhet në reagimin e ambasadës amerikane. Ndërsa ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë thotë se mirëpret marrëveshjen ndërpartijake mbi rrugën për një reformë zgjedhore gjithëpërfshirëse në përputhje me rekomandimet e OSBE-dirit. Zyra e OSBE-s në Tiranë e sheh këtë marrëveshje si një hap të parë të rëndësishëm drejt një reforme të plotë e në kohën e duhur, që do trajtojë të gjitha rekomandimet në dobi të gjithë qytetarëve shqiptar. Lirohet nga burgu Endrit Dokle, një prej krerëve të bandës rivale të Lulzim Berishës. Ai ishte dënuar me burgim të përjetshëm për vrasje, por ky vendim u prish nga gjykata e Krujës për shkak të problemeve shëndetësore të dënuarit dhe se ka patur sjellje të mirë në burg. Gjykata e Krujës ka liruar me kusht një nga ish-anëtarët e bandës së Durrësit, 36 vjeçarin Endrit Dokle, që ishte dënuar me burg përjetës nga gjykata e krimeve të rënda. Vendimi për lirimin është dhënë nga gjyqtarja e shkallës së parë në Krujë, Enkeleda Hoxha. Dokle ka qenë i dënuar me burg përjetë për disa vepra të rënda penale si pjesë e bandës së Durrësit. Ky vendim u la në fuqi nga gjykata e lartë në 2014, si dhe ajo kushtetuese 3 vite më vonë. Por në tetor të vitit kaluar, dënimi i përjetshëm ju konvertua në 25 vite burg nga ana e gjyqtares Enkeleda Hoxha. Ditën e martë ka qenë e njëjta gjyqtare e cila ka pranuar kërkesën e Endrit Dokles për të lënë qelin. 36 vjeçarit i kishin mbetur edhe 5 vite dënim nga 25 vite në total. Gjyqtarja Hoxha e ka argumentuar lirimin me 5 vjet para kohe të antarit të bandës së Durrësit me arsyetimin se ka kryer 3/4 e dënimit dhe gjatë kësaj kohe ka pasur sjellje të mirë, por edhe probleme shëndetësore.
Dokle fitoi liri me kusht që të mos shoqërohet me persona me precedent penal apo të kryej vepra të tjera penale, ose të mbaj armë pa leje. Pas këtij vendimi ka reaguar edhe prokuroria e Krujës që thotë se kërkesa e paraqitur nga Dokle nuk plotson kushtet ligjore. Për këtë, prokuroria do të ankimojë vendimin, ndërsa ka kërkuar përjashtimin e gjyqtarës me arsyetimin se i njëjti trup gjykues ka dhënë vendime në favor të kërkuesit. Dokle akuzohet se në ndrejtimin e bandës së Durrësit vrau në tetor të 2005-s Avni Gashin dhe Ilir Koldashin në kryeqytet. Ministria e Drejtësisë ka shkarkuar nga detyra drejtorin e burgut të Peqinit Emin Shpata dhe drejtorin e policisë së burgjeve Bardhyl Kaçorri, pasi dhanë leje drejtandajtit për të kryer vizitë mjekësore në një klinik okuliste në Tiranë. Gjithashtu janë shkarkuar nga detyra edhe 2 punonjësit, Andi Andoni, mjek në burgun e Peqinit dhe shefi të forcave operacionale në drejtorinë e përgjithshme të burgjeve, Ferit Mici. Sipas Ministrisë së Drejtësisë, personat përgjegjës nuk kanë ndjekur procedurat ligjore dhe rregulloret e brendshme për vlerësimin e kërkesës së të dënuarit për kontrolle mjekësore jashtë institucionit të burgjeve. Drejtandajti është dënuar me 25 vite heqje lirie për vrasjen e 4 policëve në 2009 në Durrës. Prokuroria i ka kërkuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve formularin e vetdeklarimit të kryebashkiakut të Mallakastrës Qerim Ismailaj. Ndërkohë organi i akuzës i ka kërkuar edhe gjurmët e gishtërinjve të kryebashkiakut që akuzohet nga Partia Demokratike se ka fshehur një dënim me 3 vite burg në Greqi. Prokuroria e përgjithshme kërkon zyrtarisht të administrojë gjurmët e gishtave të kryebashkiakut të Mallakastrës Qerim Ismailaj, pas denoncimeve publike të Partisë Demokratike se ai është dënuar me 3 vite burg për rrahje në Greqi. Pas 5 ditësh, organi i akuzës do të kërkojë që Ismailaj të paraqitet në laboratorin e kriminalistikës për depozitimin e gjurmëve të gishtërinjve për të bërë më pas krahasimin me përgjigjet që do të vinë nga autoritetet greke, ku pritet të dërgohen edhe letër porosi. Në rast se kryebashkiaku refuzon, ai do të shoqërohet forcërisht. Po kështu prokuroria e përgjithshme i është drejtuar me një shkresë zyrtare Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ku i kërkon t'i vërë në dispozicion formularin e vetdeklarimit të kryetarit të Bashkisë së Mallakastrës. Sipas Partisë Demokratike, Ismaili ka fshehur në formularin e dekriminalizimit dënimin në Greqi për plagosje. Selia Blu pretendon se zyrtari i lartë është dënuar në mungesë nga drejtësia greke më datë 25 shkurt të vitit 2000. Sipas dokumentit të bërë publik nga Partia Demokratike, Ismaili rezulton i dënuar për kryerjen e veprimeve të dhunshme, por nuk e ka vuajtur dënimin, pasi sipas Selis Blu nuk është gjetur nga autoritetet greke. Qerima i ka mohuar akuzat e Partisë Demokratike. Në një status në rrjetin social në Facebook, ai ka publikuar pagesat që ka përfituar kur punonte si mësues në këtë periudhë. Prokuroria e Tiranës pritet që të apelojë vendimin e gjykatës që pushoi hetimet për kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Bashën, por edhe për 2 zyrtarë të tjerë të kësaj force politike në lidhje me kontratat e lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Apelimi pritet që të bëhet pas zbardhjes së vendimit. Vendimi i gjykatës penale të Tiranës nuk e mbyll përfundimisht çështjen e kontratave të lobimit të Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prokuroria e Tiranës pritet që t'i drejtohet gjykatës së apelit. Burime nga organi i akuzës thonë se do ta apelojnë vendimin e gjyqtarit Lazar Sallaku, sapo ai të zbardhet. Të hënën gjykata vendosi të pushojë hetimet për kryedemokratin Lulzim Basha, ish sekretarin Arben Ristani dhe shefin e zyrës ekonomike Ilir Dervishi, me argumentin se prokuroria nuk ka prova për akuzën e ngritur për falsifikim të formularëve. Prokurorët Gjergji Tako dhe Ervin Karanja e ngritën akuzën nën pretendimin se Partia Demokratike nuk ka bërë deklarim të saktë në KQZ të shpenzimeve të fushatës elektorale të vitit 2017. Prokurori tjetër Kol Hysena i kërkoi që hetimet të vijonin derisa të merrej në pyetje lobisti i Partisë Demokratike Nick Muzin. Hetimet nisën 2 vite më parë mbi dyshimet e revistës amerikane Mother Jones se kompania amerikane Muzin Partners ishte paguar $675,000 nga kompania offshore Biniata Trade me pronar rus për të lobuar për llogaritë të Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qeveria do të ofrojë incentiva në para për të gjithë qytetarët që tërheqin kuponin tatimor, duke bërë këtë gjë pjesë të strategjisë kundër luftës informalitetit. Televizioni Klan mëson se kjo platformë nuk do të bëhet si lotari, por do të ndiqet modeli i Maqedonisë së Veriut. Qeveria do të nisë të aplikojë këtë vit një platformë të re për të luftuar informalitetin, duke ofruar incentiva për të gjithë qytetarët, të cilët tërheqin kuponin tatimor në momentin që kryejnë transaksionet të blerjeve.
Burime zyrtare për televizionin Klan, thanë se nisma ka nisur të artohet dhe pritet të miratohet shumë shpejt, duke ju përmbajtur modelit që po aplikon Maqedonia e Veriut. Në shtetim qinj, Ministria e Financave ka krijuar një aplikacion i cili mund të shkarkohet nga çdo telefon të quajtur TVSH-ja ime. Aty krijohet një llogari personale e secilit me të dhënat e sakta të emrit dhe çdo kush skanon barkodin e çdo fature tatimore, duke bërë që të marrë në fund të vitit 15% të vlerës së TVSH-s që është paguar. Në Maqedoninë e Veriut, vlera maksimale që pranohet për të kthyer në llogarin personale 15% është 30.000 dinar, afro 500 euro, ndërsa në Shqipëri janë ende duke u diskutuar disa skenar shumash. Ministria e Financave dhe Ekonomisë bashkë me prezantimin e strategjisë së rimbursimit të kuponit tatimor do të vazhdojnë në terren edhe luftën kundër informalitetit, duke shtrirë aksionin në të gjithë sektorët. Bashkë me luftën në terren dhe aplikimin e sistemit të ri të faturës elektronike, synohet që informaliteti të ulet për të nivelit 40% të gjithë ekonomisë që është sot. Në fund të vitit 2015, qeveria aplikoi një llotari të kuponit, nga e cila rezultuan 511 fitues, por të ardhurat në buxhet ranë me $190 milion, krahasuar me planin 54 milion nga të cilat ishin nga tatime mbi vlerën e shtuar. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Zgjedhje të reja nëse nuk do të ketë koalicion me LDK-n. Është kjo alternativa tjetër e lëvizjes vetëvendosje në kushtet kur bisedimet me partinë e Isa Mustafës kanë mbetur në vend. Lëvizja vetëvendosje do të mbështesë mundësinë e zgjedhjeve të reja në Kosovë, nëse nuk arrihet një marrëveshje për bashkëqeverisje me Lidhjen Demokratike të Kosovës, siç pohoi nënkryetaria Albulena Haxhiu. Unë shpresoj që LDK-ja do ta pranojë ofertën tonë. Partner tjetër nuk do të kemi. Sa i përket koalicionit PAN, në të kaluarën që ka qenë tash partitë ndara, PDK-a Nisma, ne nuk do të kemi bashkëpunim me ta. Pra alternativa e dytë janë zgjedhjet e jashtëzakonshme në Republikën e Kosovës. Duke folur për mediat kosovare, numri 2 i vetëvendosjes ka sqaruar se një prej çështjeve kryesore që po pengon marrëveshjen është se LDK po kërkon sërish të marrë postin e kryeparlamentarit, për të cilin thotë se nuk ka kthim pas. Në takimet që kemi pasur, si me thënë, nuk i kanë kushtuar shumë rëndësi asnjëherë kryetarit kuvendit. Tash kur u zgjodh kryetari kuvendit, tash që ka problem. Vetëvendosja bëri publike pas ditën e kësaj të martë ofertën për LDK-n, ku i ofron të propozojë emrin e kandidatit për president, shtimin e numrit të ministrive nga 12 në 14, prej të cilave 6 do t'i ketë LDK-ja, një më shumë se vetëvendosja, ndërsa ministrit që mbeten do t'i marrin minoritetet. Lëvizja vetëvendosje është në pritje të vendimit të partisë së Mustafës. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion të parë informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirë takofshim.